Në prag të fillimit të pushimeve verore me lehtësimin e kushteve për udhëtim në shumë vende të rajonit dhe më gjërë, është rritur interesimi për të rezervuar pushime në destinacione të ndryshme. Si destinacionet më të preferuara dhe më të kërkuara në agjencitë turistike nga ana e qytetarëve të Tetovës, ashtu edhe sikurse në vitet e kaluara, edhe këtë vit mbetet bregdeti shqiptar, bregdeti i Turqisë dhe ai i Malit të Zi. Bregdeti shqiptar gjegjësisht Durrësi, Shëngjini dhe Saranda janë destinacionet më të preferuara për tetovarët. Duke patur parasysh se Shqipëria është një nga vendet ku pushimet mund të kalohen më lirë, edhe këtë vit familjet tetovare më njëherë pas lehtësimit të masave kanë filluar edhe me rezervimet. Arsyeja se pse tetovarët përzgjedhin Shqipërinë është se krahas çmimit, po ashtu edhe afërsia si dhe ofertat mjaft të voliqme që ofrojnë agjencionet turistike. Edhe agjencitë turistike tashmë kanë filluar me promovimin e destinacioneve të ndryshme turistike, nga ato më luksozet e deri tek ato më të thjeshtat dhe më të lirat. Ne kemi ofertë turistike dhe njerëzit, edhe pse ka nevojë për një test negativ, njerëzit kanë interes për të udhëtuar jashtë shtetit. Po, ne kemi startuar me fluturimet për në Turqi. Tashmë fluturojmë një herë në javë dhe gjatë këtij muaji do të rrisim frekuencën e fluturimeve, ndërsa për në rajon udhëtohet me transport personal ose me transport publik. Edhe nga agjencioni turistik Agim Tours theksojnë se në krahasim me vitet e kaluara ka rritje të interesimit për të udhëtuar jashtë vendit, sidomos pas lehtësimit të masave. Ka rritje, mund të themi se ka rritje, por derisa do të thonë jepet opsioni me test të udhëtohet, jepet opsioni me vakcina tash. Do të thonë vetëm se ka lëshime të mëdhaja, të cilat do të thonë janë më të lehta për udhëtarët, si vakcinimi edhe testi. Agjencionet turistike apelojnë që sa më parë të lehtësohen edhe më shumë masat e udhëtimit dhe të fillojnë të punojnë më shumë nga se pikrisht sezoni veror. Është kur rritet kërkesa për udhëtime jashtë vendit. Pandemia COVID-19 goditi shumë sektorë, kurse njërin që më shumë pësoi humbje ishte edhe sektori i operatorëve turistik, respektivisht agjencionet turistike, të cilat organizojnë udhëtime jashtë vendit. Shtrëngimi i masave për udhëtim gjatë vitit të kaluar ka bërë që agjencionet turistike të pësonin humbje, duke mos organizuar edhe udhëtime gjatë sezonit veror.